Turiste italiane që u përplas të martën pas dite nga një kamionçi në aksin Pogradec-Lim pranë zonës së quajtur Poisk humbi jetën edhe pasi u transportua me helikopter drejt Tiranës. 33 vjeçaria Elena Radeli, sipas policisë, kishte qëndruar në një lokal buz rrugës kryesore dhe teksa po hynte në rrugë me motor i preu rrugën kamionçinës. Për pasojë ajo mori dëmtime tepër të rënda në këmbë. Pavarësisht se mori ndihmën e parë në spitalin e Pogradecit dhe më pas u nis drejt traumës në Tiranë për ndihmë të specializuar, 33 vjeçaria nuk i mbijetoj plagëve të rënda. Ky ishte vetëm një nga aksidentet e fundit në vendin tonë. Gjatë muajit gusht në rrugët e Shqipërisë ndodhën 107 aksidente rrugore, në të cilat humbën jetën 11 vet. Krahasuar me të njëjtin muaj të një viti më parë, numri i lartë i aksidenteve është rritur me 7.3%, ndërsa janë ulur fatalitetet. E kundër ta ka ndodhur nëse i referohemi periudhës 8 mujore, janar-gusht, ku kemi më pak aksidente, por më shumë jetë të humbura. Aksidentet rrugore në 96.6% të rasteve ka ndodhur si pasojë e sjelljes së drejtuesit të mjetit. Numri më i lartë i aksidenteve në këtë periudhë është kryer nga grup mosha nga 35 deri në 44 vjeç. Gjithsesi, për të patur një pasyrë më të mirë edhe përmes statistikave, na vjen në ndihmë kolegu Mario Brakaj. Mario, e marim për muajin gusht së pari, thamë që kemi një numër më të lartë të aksidenteve rrugore nëse e krahasojmë me gushtin e vitit të shkuar. Po, si pasojë edhe rritjes numrit turistëve, numri i aksidenteve është rritur krahasuar me gushtin e vitit të shkuar. Kemi pasur 117 aksidente në 31 ditët e muajit gusht, që nëse do ta ndanim, le themi, me ndarje ditore, do të kishim 3.9 aksidente, 4 aksidente çdo ditë në rrugët e vendit. Krahasuar me gushtin e vitit të shkuar, shifrat janë në rritje, 7.3%, por nga ana tjetër lajmi mirë është që... Dakor, jemi me tabel tjetër. Në fakt, jo me këtë, tek kjo do zhvendosemi më vonë, po? Kemi lajmin e mirë që në anën tjetër numri fataliteteve për periudhën e muajit që lan pas është në rënje nga 14 jetë humbura gushtin e një vitin par, gushtin e sapo lan pas, muajin e shkur, kemi 11 jetë humbura, 21.4% më pak edhe grafikisht. Jemi gjithnjë te gushti, pra më shumë aksidente, por më pak jetë të humbura. Po nëse flasim për të rikthyer tek tabela e mëparshme në periudhë 8 mujore, pra janar-gusht të këtij viti me janar-gusht të vitit të shkuar, si jemi për numër aksidentesh dhe për fatalitete? Do duhet themi të kundërtën, kemi një rënje të numrit të aksidenteve, pra në numër total janë 770 aksidente të ndodhura në rrugët e vendit, ndërkohë që janar-gushtin e 2022-shit ka qenë 795 aksidente të ndodhura me një rënje 3.1%, por nëse shohim jetët e humbura, viktimat nga 109 jetë humbura janar-gushtin e vitit 2022, për gushtin e periudhën 8 mujore janar-gusht 2023 kemi 121 jetë humbura, pra një rritje me 11%. Dakor, dhe jemi me shifrat zyrtare këtu edhe të Instatit. Ndërkohë, një tabel interesante do t'jetë ajo që ne do të shohim edhe në këto momente, bëhet fjalë për numrin e aksidenteve bazuar në ditët e javës, që do të mund të ndaheshin dhe të klasifikoheshin edhe në këtë mënyrë nuk e dija. Gjithsesi i shohim. Atëherë shohim, në fakt do duhej që fundjava, të paktën historikisht ka qenë fundjava ajo që ka mbartur numrin më të lartë aksidenteve rrugore, kjo edhe si pasojë shtimit të fluksit lëvizjes, zona bregdetare kryesisht, por shohim që në fakt ka qenë dita hënë ajo që ka regjistruar numrin më të lartë të aksidenteve rrugore gjatë muajit gusht me 17.9%, ndjekur nga nëse do t'i marrim me radhë dita e mërkurë me 17.1%, dita e premte 16.2%, pastaj kemi ditën e shtunë me 15.4%, për të kthyer tek marta që ka 12%, dhe diela që në fakt historikisht tradicionalisht ka qenë dita që ka pasur volumin më të lartë aksidenteve rrugore dhe në fakt edhe jetët e humbura, ka pasur një rënje 10.3%. Ditë dhe diela statistika më herët, kam folur për 5 deri në 6 aksidente rrugore të ndodhura çdo ditë. Por nëse ne folëm pak më parë për 770 aksidente rrugore për periudhën janar-gusht, gushti është ai që ka numrin më të lartë? Në fakt ishte korriku ai që në vetvete mbarte numrin më të lartë aksidenteve rrugore, 122 aksidente rrugore të ndodhura gjatë korrikut, ndërkohë që për gushtin kishim 117, pra 5 aksidente më pak. Në fakt edhe tradicionalisht korriku ka ruajtur atë muajin, ka qenë gjithmonë muaj me numrin më të lartë aksidenteve rrugore. Por nis ndoshta të ketë edhe më shumë fluks në rrugë. Atëherë nis edhe fluksi, sepse gjatë periudhës gushtit në fakt kemi kryesisht pushues të huaj, ndërkohë që pushuesit vendas tërhiqen. Përgjithsisht kemi pasur raportime edhe për aksidente rrugore të përfshira turistë, por sigurisht që pjesa më e madhe tyre ndodhin nga pushuesit vendas. Dakor, dhe shkak kryesor sjellja e drejtuesit të mjetit.
dhe shpejtësia sigurisht. 97% të rasteve, 96.6% sjellja e drejtuesit të mjetit, që përfshihet edhe shpejtësia kryesisht. Dakord, Mari, faleminderit. Faleminderit. Ndërkohë vetëm pas pak në ditar, pavarësisht masave të marra nga policia rrugore për parandalimin e aksidenteve, numri i tyre mbetet ende i lartë. Shpejtësia është ajo që është shkaku kryesor i këtyre aksidenteve, por çfarë duhet bërë më shumë pas pak me ekspertin rrugor Islam Qybini. Edhe duhet ndërgjësuar në qik njërës. Me Islam Qybinin, ekspert rrugor, ndajmë një bisedë sot, njohës shumë mirë edhe i kodit penal, do të na rrisjell në vëmendje se ku mund dhe ku duhet ndërhyr. Mirë se vini, kënaqësi që jeni me ne. Faleminderit për ftesën. Së pari, zoti Qybini, Shqipëria vjen të ketë një nga mesatarët më të larta të aksidenteve rrugore. Çfarë ndodh? Ne përmendëm pak më parë dhe me kolegu Mario Brakaj sjelljen e drejtuesve, sjelljen e drejtuesit të mjetit, shpejtësinë si faktorët kryesorë. Mbetemi me kaq? Ja, ja, shumë faktor që të ndikojnë për aksidentin automobilistik. Kemi faktor afat gjatë, kemi dhe faktor me afatet të shkurtra, ku në faktorët afat gjatë duhet të përmendim më shumë numrin e automjeteve në qarkullim, duhet të përmendim motin, kushtet meteorologjike dhe punën e policisë rrugore. Kurse të faktorët afat gjatë, që janë është sjellja e drejtuesve të mjeteve dhe kalimtarëve, cilësia rrugës dhe cilësia e automjeteve. Këto faktorët afat shkurtër kanë afat don një vjet tokë, kurse këto edhe janë me dekada për të ndikuar sidomos edukimi drejtuesve të mjeteve dhe edukimi që duhet të jetë i vazhdueshëm i përdorusëve të rrugës. Ne përmundohemi që përveç shkëmbësorëve edhe drejtuesve të mjeteve të ndërgjësojmë, megjithatë duket sikur është një kulturë që po vjen duke u rënjosur nga pak apo e vështirë? Po, do kemi një ulje doon të aksidente për shkak të faktorit të këmësorve të cilët janë përdorues të rrugës. Kemi një ulje doon minimale, po kemi sjellje janë të ndërgjegjësuar, doon përsa i përket zbatimit të rregullave të qarkullimit rrugor. Por jemi një kohë të fundit me ndryshimin e dispozitave të kodit penal, ku parashikohet doon që parakalimi i gabuar të parashikohet si vep penale do, me gjop ose me heqje lirie deri në 3 vjet. Gjithashtu përveç kësaj kemi respektimin e sinjalizimit rrugor nga drejtuesi i automjeteve, kemi gjithashtu që një drejtues mjeti për shkak të avarive të ndryshme ose për shkak të ngarkesës mund ndaloj po sidomos në rrugët interurbane kryesore ku bën rrezik dhe patjetër që ky drejtues mjet duhet të marrë masat për të sinjalizuar me trekëndshin
e rrezikut, ku është një trekëndshë me reflektim, do në gjatë dritave që të shikohet nga drejtuesit e mjetit me qëllim që të mos ndodhë përplasje. Dakord, duket pak e çuditshme në fakt kur edhe i përsërit her pas here të gjitha ato që një drejtues mjeti në fakt duhet të dijë apo jo. Megjithatë, pa shkuar tek ide që janë hedhur her pas here edhe për ashpërsim të kodit penal, së pari, çfarë mund të bëjë më shumë policia rrugore për parandalimin e aksidenteve edhe me pasoja, sepse është e pamundur që të ketë policë çdo 100 metra. Po, në radhë të parë doon në gjitha vendet si pas statistikave doon që policia rrugore mund të uli duke punuar intensivisht në zbatim të dhe të mbikëqyrjes së kotit rrugor deri në 10% të aksidenteve rrugore. Kurse u përket dhe institucionet të tjera, dhe në kodin rrugor, në nënin 11 të kodit rrugor, është përcaktuar që bëhet verifikimin dhe konstatimin e aksidenteve, jo me parandalimin e aksidenteve, janë shumë faktorë që ndikojnë në parandalimin e aksidenteve. Është drejtoria përgjithshme e shërbimeve të transportit rrugor, është autoriteti rrugor, është dhe rruga, është dhe mjeti dhe ana profesionale e përgatitjes së drejtuesve të automjeteve. Ju do të kishit këshilluar një shtim të orëve të praktikës në autoshkolla së pari për drejtuesit? Po, duhet patjetër, duke parë dhënë që aftësitë profesionale të drejtuesve të automjeteve që shpesh herë lënë për dëshëruar, nuk i respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, nuk janë njohës dhe nuk kanë edukatë e duhur për zbatimin dhe nuk janë të vëmendshëm gjatë drejtimit të automjeteve. Pikërisht donë kjo, donë lë për shumë për dëshëruar, duhet edukata rrugore, drejtuesve të mjetit duhet jetë në një shkallë të tillë që ai të jetë në gjendje që çdo lloj situatë të krijohet në rrugë, ai të marrë masat e duhura për parandalimin e aksidenteve automjetësike. Dakor, mund të duket si radikale në fakt, megjithatë ashpërsimi masave mund të jetë më efektiv këtu flas, së pari për gjoba, qoftë për drejtuesit e mjeteve apo edhe gjoba për këmbësorët, sepse është folur ndër vite, por nuk di se sa ka hyrë në fuqi. Po, kjo duhet parë, duhet parë her pas here don ndryshimet e dispozitave të kodit rrugor. Unë jam me ndryshimin e dispozitave të kodit rrugor. Kodi fundit është bërë një ndryshim për sa i përket shpejtësisë, do të shëritur shpejtësia në rrugët urbane kryesore dhe në autostrada. Kjo shpejtësi duke parë don statistikat e aksidenteve, don shpejtësia ndikon, don shpejtësia vret, ndikon negativisht don për sa i përket aksidenteve automjetësike, se rrit shkallën e thellësisë së dëmit. Pikërisht këto ndryshime do nga 110 që ka kaluar 130 është një shpejtësi e cila nuk justifikohet me infrastrukturën që kemi ne aktualisht në vendin tonë. Se shpeshherë në segmente rrugore, në rrugët interurbane kryesore dhe në autostrada ne kemi vatra dhe pellje ujë të cilat krijojnë ndonjë terren rrëshqit për drejtuesit e automjeteve të cilët të kalojnë normat e shpejtësisë. Po për shkelet të tjera çfarë duhem? Të rrisim gjobat për drejtuesit e mjeteve edhe për këmbësorët, sepse duat. Jo, për sa i përket për shembull parakalimit të gabuar është një kundravajtje, është kundravajtje e rrezikshme, por parakalimi po jo deri në burg. Po jo deri në burg, doon se mund ndryshojmë doon masat administrative për sa i përket doon gjobës, rritet gjobës është gjoba nga 10 deri në 30 mijë lekë, mund të rrisim doon pezullohet leja drejtimit dhe të marrim masat tjera për shumë për blokimin e mjetit, parakalimet e gabuara. Por, ky parakalimi i gabuar duhet parë se të jetë në përshtatje me infrastrukturën, se në rrasë kemi shumë një segment rrugor, ku kemi vijë të pandëprer dhe ka fushpamje, dhe ti ke një automjet ose një kamion ku ti ke mundësi për ta parakaluar, atëherë mund ta parakalosh se krijon rradhë të gjata, sidomos në rrugët për shembull Elbasan, Librazh ose Librazh Prenjës. Apo drejt veriut. Dhe në momente ose drejt veriut, kur infrastruktura ose gjerësia e segmentit rrugor është e vogël, rreth 8 metra 7.5 metra. Do një kursisht rreth 3.5 metra. Pikërisht në këto segmente rrugore duhet parë sinjalistika. Kjo sinjalistik është në përshtatje me konfiguracionin e segmentit rrugor, se ka një sinjal që mund të jetë vije pa në prerë ku ty nuk të lejohet parakalimi, pa. Kur ke mundësinë e kryerjes së parakalimit. Patjetër që duhet që nëse kjo vije si sanksion, duhet të rishikohet terreni, duhet të shikohet rrjeti rrugor, që të jetë në përshtatje sinjalistika rrugore me domthon konfiguracionin e segmentit rrugor. E kuptoj, meqense ne morëm shembullin e parakalimit të gabuar që mund të shkojë deri në burg, ka edhe një tjetër ide të hedhur prej vitesh në fakt për ashpërsim të kodit penal për aksidentet me vdekje, duke i konsideruar si vrasje. Jo, aksidentet ndodhin gjithmonë nga pakujdesia, në formën e vetbesimit të përruar. Prandaj quhet aksident dhe formën e vetbesimit të përruar dhe të neglizhencës.
nuk është aksidenti se kryet me dashje, nuk ka asnjë drejtues mjeti që të kryej aksident me dashje. Në rast se kryet me dashje, atëherë don cilësohet, ndryshon vepra penale, bëhet don për vrasje. Jo për se ka patur raste për shumë gjë, nëpërmjet mjetit ai ka kryer vrasje. Por kjo është vërtetuar nëpërmjet qyrjes së vendit ngjarjes. Për shembull aksidente me pasojë vdekjen edhe nën drejtimin e automjetit, nën efektin e alkoolit. Ajo mund të konsiderohet vrasje? Ajo mund të konsiderohet në rast se për shembull ka don doza të larta të përdorimit të pijes alkolike, kur kalon për shembull mbi 1.2, 1.3, një vend se don maksimale është don na 5, don nëse kalon 0.5% alkool, quhet i dehur. Dhe automatikisht jo i përshtatshëm jo për dalë grup dhe rrezik potencial. Patjetër dhe atëherë tani sanksioni është don me heqje lirie, don me dakor. Pra jo sanksione që shkojnë për te asaj që ekstrem, mund të zgjidh heqja e patentës. Kjo duhet para pas rasi, por në momente për shumë që një drejtues mjeti ka përdorur mbi 1%, don një sasi alkooli të tepërt, atëherë mund të përdoret një masë administrative përveç gjopës edhe me masë tjetër me pezullim të lezë drejtimit, edhe me heqje lirie. Dakor, zoti që bini, faleminderit për kohën dhe për këto këshilla që her pas herë mirë është t'i rikthejmë në vëmendje. Faleminderit dhe ju, për ftesën.